Drejtuesit e automjeteve në vend nuk po ndëngjërsohen për respektimin e rregullave të qarkullimit rrugor. Këtë muaj janë shkaktuar 10 aksidente me pasoja të rënda, duke detyruar daljen në rrugë të më shumë efektiveve rrugor. Raportet e policisë së shtetit shënojnë se ata nuk po heqin dorë nga shpejtësia te normave të lejuara me të cilët drejtojnë mjetet. Përdorimi i alkoolit apo dhe shkeljet kodit rrugor. Në një nga rrugët e Tiranës, konkretisht në rrugën interurbane kryesore Tiranë-Elbasan, u konstatua nga radari një automjet i cili qarkullonte me shpejtësi 196 km/h. Shoferi 29 vjeçar rezulton disa herë i ndëshkuar për shpejtësinë mbi normat e lejuara, drejtim mjeti nën efektin e alkoolit si dhe leje drejtimit të hequr. Gjatë 3 ditëve të fundit që kur policia shtoi numrin e efektiveve në terren, mjera drejtues mjetesh janë ndëshkuar. Janë arrestuar në flagrancë 25 drejtues mjetesh për drejtim mjeti në gjendje të dehur dhe për drejtim mjeti të papajisur me leje drejtimi. Janë pezulluar mbi 100 leje drejtimi për drejtim mjeti me shpejtësi të normave të lejuara dhe për drejtim mjeti nën efektin e alkoolit apo në gjendje të dehur. Janë ndëshkuar me masë administrative mbi 3000 drejtues mjetesh për shkelje të kodit rrugor, që përbëjnë rrezik potencial për përfshirje në ngjarje rrugore, konkretisht për parakalime të gabuara, shpejtësi mbi normat e lejuara, përdorim të celularit gjatë drejtimit të mjetit, mos respektim të semaforit, mos përdorim të kaskës mbrojtëse dhe mbivendosje të rripit të sigurimit, si dhe për mos rregullim shpejtësie dhe manovra të rrezikshme në rrugë. Kontrollet janë shtuar në të gjithë akset rrugore nacionale dhe në qendrat urbane me qëllim parandalimin e aksidenteve rrugore. Në fokusin e kontrolleve të përqendruara nga njësia operacionale e drejtorisë së policisë rrugore në bashkëpunim me komisariatin e policisë rrugore në drejtorinë vendore të policisë Tiranë dhe me sektorit të policisë rrugore në 11 drejtoritë vendore të policisë, janë shpejtësia mbi normat e lejuara, mos rregullimi i shpejtësisë, veçanërisht në qendrat e banuara, sjelljet agresive dhe manovrat e rrezikshme në rrugë, drejtimi i mjeteve pas përdorimit të alkoolit, parakalimet e gabuara, mos përdorimi i rripave të sigurisë, si dhe përdorimi i celularit gjatë drejtimit të mjetit.